Kënduës të drita televizion të timi bashkë në këtë edicion informativ ju një e me zhvillimet e ditës. Ish ministri Brëndshëm Sajmir Tahir është vendosur një prej qelive të burgut 313 të Tiranë, pa kor pas i gjykata apelit të posaçëm vendosë dënimin e tij me 3 vjet e 4 muaj burg. Pas përfundimit të procedurave në ambientet e drejtorisë së policisë, ish ministri Brëndshëm shoqëruan për në ambientet e burgut Jordan Nisja. Ish ministri i rëndësishëm Sajmir Tahiri, i cili dikuj cilësoi si kampioni, u izolua në qelitë e burgut të Jordan Nisja, gati 5 orë pasi gjykata e apelit të posaçëm kundër korrupsionit dhe krimit organizuar e cilësoi fajtor dhe përshpërdorim detyre dhe dënoi përfundimisht me 3 vite e 3 muaj burg. Ai shoqërua nga policia e Tiranës për në ambientet e paraburgimit 313 nga oficerët e drejtorisë së krimit, disa prej të cilëve i kishte vartës në kohën kur drejtonte ministrinë e rëndësishme. Tahiri u sistemua në godinën numër 2, që është godina e re e burgut 313 të Tiranës, që ndodhet shumë afër gjykatës, e cila e dënoi me burgim, ku për arsye sigurie nuk i është lejuar asnjë kontakt me të paraburgosur ose me të burgosur të tjerë. Oficerët e burgut kanë patur një plan të qartë mesazh për të shmangur çdo rrezik potenciali që mund të shfaqej Sajmir Tahirit nga të pararendur apo të burgosur anëtar të grupeve kriminale që janë ndëshkuar kur Tahir drejtonte ministrinë. Do të mbahet në mbikëqyrje sa të sigurohen se nuk ka asnjë rrezik për jetën e tij dhe më pas do të kalojnë në sektor. Gjatë mbrëmjes së kaluar, ish ministri pati kontakt në drejtorinë e Tiranës me avokatin e tij Maksim Haxhiaj, ndërsa ai është lejuar në qeli të paketat e cigareve dhe disa rroba. Gjatë qëndrimit në qeli ai nuk paraqiti asnjë shqetësim dhe nuk bëri asnjë kërkesë. Sajmir Tahiri do të zhvendoset në një burg të sigurisë së zakonshme për të vuajtur dënimin sipas urdhrit të gjykatës. Burgimin e ish ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, kryeministri Edi Rama ka cilësuar si provë të funksionimit të drejtësisë. Pas një shenjë pendese ndaj ish të besuarit të tij, Rama mori dhe meritat për situatën që ndodhet sot sistemi gjyqësor. Kryeministri Edi Rama ka thyer heshtje ndërsa ka folur për herë të parë në publik për dënimin e ish ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, diku kampion i qeverisë së tij. Në një konferencë për mediat, kreu i qeverisë është pyetur nga gazetarët për kryefjalën e këtyre ditëve, arrestimin e Tahirit, i cili qëndron në qelitë e burgut 313 për shpërdorim detyret. Unë nuk komentoj asnjëherë vendimet e gjykatave. Unë kam ditur mirë çfarë kam bërë kur kam udhëhequr reformën drejtësi. Dhe 100 herë të kthehesh mbrapsh, 100 herë do bëhet njëjtën gjë, por sot jemi këtu për një çështje krejt tjetër, me një rëndësi shumë të madhe dhe me një vlerë shumë pozitive për Shqipërinë. Kështu që unë nuk do doja që të shfokusoheshim nga kjo çështje. Patjetër që për çështje të tjera, përfshirë edhe ecurinë e reformës drejtësi, do kemi plot kohë dhe mundësi të tjera të flasim. Për Partinë Demokratike, burgosja ish ministrit Sajmir Tahiri është vetëm fillimi. Ky dënim sipas saj është prova më e madhe se Shqipëria nën qeverisjen e rilindjes është kthyer një parajs droge. Ndërsa ish kryeministri Sali Berisha mendon se Edi Rama nuk ka hequr dorë nga Tahiri, pasi sipas tij kryeministri ka negocuar me drejtësinë për të ulur dënimin. Presidenti i Republikës shprehet se kapja e sistemit gjyqësor vërtetohet me aferin e interatorëve për 430 milion eurosh. Për Partinë Demokratike, burgosja ish ministrit socialist Sajmir Tahiri është e pamjaftueshme. Pasi sipas Ervin Salianit, vendimi i gjykatës provoi se me rilindjen e Edi Ramës, Shqipëria është kthyer në parajs të krimit të organizuar. Ai mbrojti ministrin kampion, ministrin më të suksesshëm të gjitha kohërave, sipas tij. Që shndroi policinë në mbrojtëse të parcelave të Ashashit, ndërsa efektivë të policisë në ngarkues e transportues të lëndës narkotike. Në fakt, Edi Rama mbronte projektin e tij. Ashtu siç sot ai hesht po njësoj, sepse projekti është i tij. Ai sot futi kokën si struci dhe shiti si faj vetëm të varcit të tij. Pasi Sajmir Tahiri nuk mundej dhe nuk mundej dot që të vepronte pa mbrojtjen dhe pa bekimin e tij. Mbështetjen e Edi Ramos ai e kishte të plot. Edi Rama në fakt është kreu i kësaj bande. Ndërsa ish kryeministri Sali Berisha mendon se Edi Rama nuk ka hequr dorë nga Tahiri, pasi sipas tij kryeministri ka negocuar me drejtësinë për të ulur dënimin. Vendimi për Tahirin është plotësuar i trukuar dhe qesharak. Kreu Meduzës, Madam Radari, General Hashashi dhe e tërë nomenklatura e narkoshtetit festuan mbrëmje marrëveshje me Tahirin. Rama dhe Madam Radari, General Hashashi dhe të tjerë nuk folën pas vendimit, por respektuan heshtjen e kodit të mafjes. Vendimi u bekua dhe nga guvernatori Hakim, e cili
cila fill pas dënimit u tha shqiptarve se askush nuk është mbi ligjin, shkruan Berisha. Ndryshe nga Edirama që mendon se drejtësia po funksionon, presidenti i Republikës shpreh se ka pesë sistemi gjyqësor nga grupi strukturuar kriminal i qeverisë, vërtetohet me aferën e incineratorëve për 430 milionë eurove. Truba gjykuese me gjyqtare Gert Pullumbin, me antare Gerta Hysin dhe Florian Kalan kanë lënë në burg ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Betejë 50-vjeçare e Sajmir Tahirit arriti finale me vendosjen e prangave në sallën e gjyqit me akuzën për shpërdorim detyra. Gert Pullumbi ishte kryesuar si trupës gjykuese që çoi pas hekurave ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri, nën akuzën për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Ish-ministri dënua nga me 3 vite e 4 muaj burg nga Pullumbi dhe dy gjyqtarë të tjerë, ndërsa Tahiri akuzohet se ka bashkëpunuar me grupin e kriminal të Habilajve. Gert Pullumbi, komanduar në gjykatën e apelit të Vlorës në tetor të vitit të kaluar, kaloi vettingun. Gjatë verifikimeve, antarët e komisionit nuk gjetën asnjë konstatim të gabuar lidhur me pasurinë e tij. Pikat më kulmuar ku është përqendruar vëmendja e gjyqtarit ka qenë një rast në vitin 2011, kur ai gjobiti për shpifje nën kryetaren e Kuvendit të Shqipërisë, Remonela Felajn, për shpifje. Ai përfundoi studimet në shkollën e magjistraturës në vitin 2011 dhe u emërua gjyqtar në gjykatën e Fierit. Në vitet 2017-2020, Pullumbi punoi si kryeqytetar ligjor në gjykatën e lartë dhe prej nëntorit të vitit 2020 e ushtron funksionin në gjykatën e apelit të Vlorës si pjesë e skemës së delegimit. Edhe gjyqtarët e tjerë të trupës gjykuese i Gerta Hysi e gjykatës së Fierit u konfirmua me detyrë në nëntor të vitit 2021, duke kaluar me sukses vettingun. Hysi ka përfunduar studimet në shkollën e magjistraturës në vitin 2010 dhe pas kryerjes së shtazit në gjykatën e Tiranës u emërua në vitin 2011 në gjykatën e rrethit Fier. Florian Kalaja u konfirmua në detyrë në dhjetor të 2020-s. Kalaja ka përfunduar studimet në shkollën e magjistraturës në vitin 2011 dhe është emëruar në të njëjtin vit në gjykatën e Vlorës. Në vitet 2016-2019 ai ka punuar si ndihmës magjistrat në gjykatën e lartë, më pas gjyqtar deleguar pranë gjykatës së apelit Durrës. Betejë 50-vjeçare e Sajmir Tahirit e arriti finalen pas ditën e sotme me vendosjen e prangave në sallën e gjyqit me akuzën për shpërdorim detyre, pasi gjykata gjeti fajtor për lidhjet me kushërinjtë e largët Mojsi dhe Artan Habilajn. Kryeministri Edi Rama nisi një konferencë për media duke deklaruar se Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të jenë bashkë përmbajtës në çështjen e Ukrainës në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Kreu qeverisë sa se ky zhvillim është një kurrëzim për përpjekjeve të Shqipërisë, e cila tashmë është në një nivel tjetër. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendi ynë do të jenë bashkëmbajtës të çështjes së Ukrainës në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Ky çift mes Shqipërisë dhe Amerikës u krijua për një angazhim me nisma konkrete për Ukrainën. Kryeministri Edi Rama në një konferencë për shtyp bërë të ditur së bashku me ministrin Olta Gjacka do të udhëtojë drejt Shteteve të Bashkuara në ditët në vijim. Bashkëmbajtëse. Ky është termi në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara lidhur me çështjen e Ukrainës. Është pa diskutim një përgjegjësi e re dhe shumë e madhe, por edhe një konfirmim i padiskutueshëm i një Shqipërie krejt tjetër në arenën ndërkombëtare, një Shqipërie që vlerësohet për karakterin, vlerësohet për qëndrueshmërinë, vlerësohet edhe për aftësinë në luajtjen e rolit që i takon si një vend që promovon paqen, promovon sigurinë, si një vend që nga njëra anë është antar i NATO-s, nga anë tjetër është një vend me një pozicion gjithnjë më të spikatur dhe vlerësuar në rajonin tonë. Shefi i qeverisë tha se diplomacia është e vetmja zgjidhje për uljen e tensioneve mes Ukrainës dhe Rusisë. Bisedime. Është rruga e gjetjes së të gjitha arsyeve të mundshme dhe imagjinueshme për të biseduar dhe për të kërkuar me durim pikat e përbashkëta, edhe pse ato janë në dukje të jetë të vështira për të gjetur.
Rama ironizoi ish kryeministrin Sali Berisha, që e cilësoi letrën e Rusisë kërcënim dhe shantaz të pa precedent. Është pjesë e një zhurme folklorike në katundin e Partisë Demokratike, i ta themi qartë. Nuk ka lidhje fare me ne dhe me qeverinë dhe me marrëdhënien ndërkombëtare dhe me Ukrainën dhe me Rusinë dhe me gjitha. Është një zhurmë brenda atij katundi mes të marrëve që kanë marrë peng qytetarët e mirë dhe të arsyeshëm demokratë. Lidhur me zgjedhjet lokale dhe koalicionin Shtëpia e Lirisë, kryeministri tha se nuk do të ketë surpriza pasi Partia Socialiste do të jetë forca fituese në të gjashtë bashkitë. Mediat greke kanë kushtuar një artikull të arrestimit të ish-ministrit të brendshëm Samir Tahiri. Në artikull ata shkruajnë se gjykata ka dënuar me 3 vite e 4 muaj burg, duke anuluar një vendim të mëparshëm me të cilën ai lirohet në pesullim për çështjen e periudhës 2013-2017. Mediat greke kanë kushtuar një artikull të arrestimit të ish-ministrit të brendshëm Samir Tahiri. Europost GR quan tërmet arrestimin e Tahirit, mirë për veçantë është fotoja me të cilën ata kanë shoqëruar artikullin. Foto e Tahirit me dy aktorët e portugalisë, Jergen Cila dhe Florian Binajn, është vendosur si ilustruesja për këtë artikull që ka në thelb tregimin e asaj që ndodhi në Shqipëri një ditë më parë. Në artikull ata shkruajnë se gjykata ka dënuar me 3 vite e 4 muaj burg, duke anuluar vendimin e mëparshëm me të cilën ai lirohet në pesullim për qështet e periudhës 2013-2017, po ashtu ata kanë shkëputur dhe mesazhin që Tahiri ju dërgoi ndjekësve dhe qytetarëve shqiptar në Facebook. Vendimi i shkallës së parë u ankimua dhe ai u dënua për dhuratat që mori nga narkotrafikantët. Tashmë ai do dërgohet në burg për të vuajtur dënimin. Ai kanë tentuar të shkruajnë në një postim në Facebook se më vjen keq kështu kanë shkuar gjërat. Nuk e kam shkelur kurrë ligjin. Është thjesht e padrejtë. Vjoj me të tjera informacione, një 32 vjeçar i dha fund jetës së tij duke u vdjegur në makinë. Ngjarja rënd është shënuar në mbrëmjen e së premtes në zonën e Krabës në Elbasan, në vendin e quajtur Kryqe. Armando Mici, 32 vjeç, nuk rezulton të jetë person problematik dhe nuk ka qenë i dënuar më parë. Ndërsa sipas policisë dyshohet se akt në rënd të vetvrasjes, ai ka kryer në kushte të depresionit. Një 32 vjeçari ka dhënë fund jetës së tij duke u vdjegur në makinë. Ngjarja e rëndë shënuar mbrëmjen së premtes në zonën e Krabës në Elbasan, në vendin e quajtur Kryqe. Viktimë mbeti Armando Mici, 32 vjeç, i cili ishte tregtar makinash në zonën e Elbasanit. Trupi i pajetit i tij u gjetë shkrumbuar në sedilin e pasme të mjetit, ndërsa dyert e makinës ishin të hapura. Djegja e trupit të tërë brenda mjetit të tij Volkswagen është tepër e dyshimt, ku në pamje të parë gjithçka të lënë përshtypjet e një vrasje, por sipas policisë i riu shlyer me benzinë dhe më pas i ka vënë flakën vetes. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 22:30, ku u desh ndërhyrja e zjarfikses për shuarjen e flakëve. Në vendngjarje shkuan edhe krye prokurori i Elbasanit Krishni Kajazi si dhe drejtori i policisë Ardian Çipa. Armando Mici, 32 vjeç, nuk rezulton të jetë person problematik dhe nuk ka qenë i dënuar më parë, ndërsa po sipas policisë dyshohet se aktin e rënë të vetvrasjes e ka kryer në kushtet të depresionit. Megjithatë, hetimet vijnë për këtë ngjarje për zbardhjen e plotë të saj, nëse vërtet ishte vetvrasje apo ka qenë vrasje. Notarja Rezarta Koçi u la ditën e sotme në arrest me burg nga gjykata e Tiranës. Notarja u arrestua një ditë më parë, doli përballë trupit gjykues për të përballur me akuzat e ngritura ndaj saj, mashtrim, vjedhje dhe shpërdorim detyre. Me xhup të markës së famshme luksoze Moncler dhe atlete po ashtu firmato me dizajn një me femra, notarja Rezarta Koçi ka dalë sot para gjykatës, ku është komunikuar mas sigurisë arrest me burg. Koçi u arrestua një ditë më parë e akuzuar për mashtrim, vjedhje dhe shpërdorim detyre. Prej e mashtrimeve të notarës 40 vjeçare ishin pronarët e pasurive të paluajtshme apo të hoteleve, ndërsa përmes mashtrimit kishte arritur të përvetësonte 2 milion euro, që më pas i kalonte në llogarinë personale. Mashtrimet e Koçit u zbuluan nga qytetarët që ishin pala shitëse, pasi nuk merrin asnjë shumë lekësh edhe pse certifikata e shtëpisë apo biznesit që shisin kalonte në emër të palës blerëse. Sapo ata i kërkonin parat, Koçi mashtronte duke thënë se do i kalonte nga dita në ditë, por nuk ndodhte kurrë. Policia dhe prokuroria po vijon hetimet pasi ka dyshime se Notarja bashkëpunonte edhe me disa persona të tjerë, mes tyre dhe biznesmen për të përvetësuar para nga qytetarët dhe për të kryer falsifikime. Kujtojmë se më 5 nëntor të vitit të kaluar, Notarës ju vu triton në makinë, një ndër lagjet më të frekuentuara të
kryeqytetit, komuna e Parisit. Autorët nuk janë identifikuar ende, teksa Tritolu konsiderua paralajmërim për gjyqtarën e cila kishte konflikte për çështje parash me disa persona. Vetëm gjatë vitit 2021 mendohet se notëria ka mashtruar 15 qytetar, ku Drita Televizion zbardhi 4 raste kallëzimesh ndaj notërës nga persona që akuzojnë atë si ka mashtruar. Në korrik të vitit 2019, Rezar Takoçi që është kallëzuar penalisht nga një person me inicialet IC për shpërdorim detyre dhe mashtrim, duke pretenduar se ka përvetësuar një shumë parash në lidhje me një pasuri të llojit hotel. Në maj të vitit 2021 është kallëzuar nga një person me inicialet EN për fshehje të ardhurash dhe mashtrim, duke pretenduar se ka përvetësuar një shumë parash për një kontratë për shitje të një pasurie të paluajtshme. Në qershor të vitit 2021, një tjetër person me inicialet EQ ka kallëzuar penalisht Rezar Takoçin për fshehje të ardhurash, mashtrim dhe mos pagim taksash, duke pretenduar gjithashtu se ka përvetësuar një shumë të konsiderueshme parash. Në nën korrik të vitit 2021 për Rezar Takoçin, u depozitua në prokurori një tjetër kallëzim penal, sërish për mashtrim dhe përvetësim parash. Vjen me të tjera informacione. Qeveria e Kosovës ka miratuar masat e reja anti-Covid. Në territorin e Kosovës do të lejohet kalimi me dy dozat e vaksinës ose me një dozë vaksine dhe një test negativ PCR. Hynë në fuqi masat e reja anti-Covid në Kosovë. Qeveria e Kosovës miratoi të premten propozimin e Ministrisë së Shëndetësisë për lehtësimin e masave anti-Covid. Pas miratimit të masave, një konferencë për media ka mbajtur kryeministri Albin Kurti me ministrin e Shëndetësisë Rifat Latifi. Kurti ka thënë se masat e marra në këto dy javë kanë pasur sukses në ngadalësimin e rritjes së rasteve. Ndërkaq sa i përket vaksinimit, ai tha se janë përgjigjur një numër i madh qytetarësh të Kosovës gjatë këtyre dy javëve. Që nga hyrja e masave në fuqi deri më tani janë administruar rreth 40 me dozat të vaksinës, tha kryeministri. Ndërkaq ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi bëri të ditur se me vendimin e ri për masat anti-Covid hiqet obligimi i bartjes së maskës në ambiente të jashtme. Me masat e reja kufizimi i lëvizjes është vendosur të jetë nga ora 12 deri në orën 5. Po ashtu hyrja në Kosovë do të jetë me dy vaksina apo me një, nëse është nga Johnson, pa pasur nevojë për testin PCR. Ndërkaq lejohet hyrja dhe me një vaksinë dhe test negativ PCR të bërë në 48 orët e fundit. Po ashtu lejohet të hyjnë në Kosovë personat që kanë kaluar Covid-19 në 3 muajt e fundit. Orari i punës së gastronomisë me lirim të masave është mundësuar të jetë deri në orën 23. Ndalohet organizimi i festivaleve dhe hapja e klubeve të natës. Bibliotekat, muzeet, teatrot dhe kinemat punojnë me vetëm 50% të kapaciteteve. Lejohet organizimi garave sportive dhe stërvitjet. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë dhe akojmë në edicionet të tjera informative. Deri atëherë, mirë takofshim.